Fatkeqësisht, kohët e fundit kemi ndërtuar një parlament në të cilin ka gjithçka tjetër përveç se njerëz të politikës. Duke mos qenë njerëz të politikës dhe duke qenë shumica atyre njerëz të pa instruktuar politikisht, nuk janë të aftë as të kuptojnë cilat janë interesat kombëtare të Kosovës, cilat janë trendet botërore, cilat janë rreziqet që shfaqen, dhe nuk janë në gjendje fare t'i numërojnë të paktën 3 ose 4 interesa kombëtare të shqiptarëve në Kosovë. Për këtë arsye, fatkeqësisht kemi një parlament në të cilin ka shumë paradokse. Në një, partia e cila i mbledh luftëtarët e UÇK-s, për shembull, dëshiron ose të mos bëj koalicion me një parti shqiptare për ta përjashtuar listën serbska, që është një paradoks. Qysh ka mundësi që PDK-ja nuk do në asnjë rrethon të jetë me Kurtin, ndërsa ata e kanë flamurin e UÇK-s, si themi. Po ashtu, parafërsisht të njëjtë analiza vlen edhe për AAK-n. Dhe kur e shohim në këtë diskurs, kur analizojmë nga ky diskurs, është tragjike vendimarrja e tyre për arsye se nuk mund të ndërtojnë një koalicion shqiptar për ta defaktorizuar listën serbe. Lista e cila është një instrument i drejt për drejt i Beogradit, siç janë instrumente ushtria e Serbisë, siç është instrument BIA serbe, siç është instrument policia, siç është instrument diplomacia atyre, edhe lista serbe është instrument i shtetit të Serbisë. Prandaj nuk gjen emërues të përbashkët as në këtë temë, domethënë që ta defaktorizojnë edhe një herë listën serbe, e cila, mos ta harrojmë, është një parti e cila vepron kundër Kushtetutës së Kosovës, sepse ata avokojnë publikisht edhe brenda parlamentit për ta shkëputur veriu. Ndërkohë që Kushtetuta jonë e ka sankcionuar Kosovën si shtet të pandashëm. Në anën tjetër, mund të kujtojmë edhe barrikadat, vrasjet e policëve, sulmet e ndryshme, bombat e ndryshme, dhe deri në këtë kohë ka qenë mjaftueshëm kohë që faktori shqiptar të reflektojë dhe ta kuptojë se cili është interesi kryesor i Kosovës në këtë kohë. Dhe unë po e përsëris, e kam thënë në disa vende tjera, po e përsëris edhe këtu, interesi kryesor më madhor i Kosovës është ta shtrijë territorin, ta shtrijë sovranitetin në të gjithë territorin e vendit dhe ta defaktorizojë listën ose instrumentin e Beogradit, i cili po shkakton gjithmonë ngerçe edhe e bën Kosovën shtet jo funksional. Kjo ka qenë detyra më e madhe në këtë kohë, sepse mos ta harrojmë, ka lëvizje të mëdha të gjeopolitikës, ka aleanca të reja dhe askush nuk është i aftë të kuptoj se çfarë mund të lindë ose çfarë rreziku mund të shfaqet nga gjeopolitika sot. Prandaj, shteti i Kosovës duhej të ecte me hapa të shpejtuar për ta shtrirë sovranitetin dhe për t'i larguar bandat terroriste nga veriu. Dhe në këtë kuptim është pa kuptim mos themelimi i qeverisë me një shumicë shqiptare.